Po, që ta vetë me një pytje shumë interesantë, shumë interesantë, shumë... Pse Ibrahim Rëguva, me që këtë qenë në shërbim informatit ti, pse Ibrahim Rëguva e ka vizitu Slobodan Milošević në këtë luftë? Nuk u konë këtë luftë. Nuk, tash pse ka vizitu. Atër e ka spjegu shumë mirë, dhe me tonë drejtën unë do të thotë jetë një pion... Kush e ka spjegu mirë? Një pion i vogël për ta spjegu... Në këtë luftë, do të thotë këtë luftë, e ka qenë peng. Dhe cilin dush njeri në Kosovë. Qa ka mujt me boj pra Ibrahim Rëguva, qa ka mujt? Qa ka mujt? A ka mujt me morë thikën aje dhe më vro me ata... Po kush e spjegon libër, se në loë... Jo, në mendova për takimin që e kishte... Po dhe takimin? Para se me fillu lufta. Po dhe, po dhe? Para se me fillu lufta. Po? Ato një ka shpjegu me Edin Albright. Po, bro. Qa ka thonë? Ne i kem bo presion që të takohet me Miloševićin. Ne i kem bo presion... edhe aj... Se i ka vy, ju ka vy Amerikanë me lishtimu, me bo faktor, shiko, pranda e pranda e kanë bërë. Dhe po, për punën gjatë luftës, ata që e shtrojnë këtë dilemë, do thotë mu ma mërmenjë që është e turpshme, për arsysë se ne jemi dëshmitar që 2 milion banor kanë hetë spikturit. Ja vërtit, fatit. Po, dhe një njeri si aj i mbyllur në shtëpinë e vetë, një shtetë, qëfar ka qena i ka mund t'i bëjë qëfar të dojë. Fadel, që ka me bo me këta, dhe me thonë, si pas juve, që keni përnu në shërbim informativ të Kosovës, që shmija bo kësoj punët, që ka me bo me këta që kam përnu në dëbë shqiptartë? Si, a mi rehabilitu, a që ka me bo si pas juve? Puna e parë që Kosova është dosht t'a bëjë, është dosht të bjerë një leqë që punëtorët që punojnë shtetin e Kosovës të kenë një biografi të pastër. Dhe me thonë, mështë kenë punuar për shërbime sekretet të uja? Jo, atë për shërbime sekretet të uja, po të zonë ne kemi në administratën shtetënore që punojnë njerë cilët kam punuar në masat të dhëndshme. Për shemot? Edhe të zonë, aj të ashtë delin pension, e merë pensionin e plotë, ndërkohë që unë e kam pënuat për me dëbu sërbim për këtuit, unë e dalë nuk umë njifë stajë i punës prej vitit 93-99. Ndërkohë që a i ka pënu Gardian, ka pënu NUT, ka pënu në komunën paralele, ka pënu në universitetin paralel. Për shumë ta zonë, tani, do të të patrioti i medjave, i disa medjave të Kosovës është Magjari, Binak Magjari. Do thotë, Binak Magjari tash mirët me analiza politike në një medium të Kosovës, në Botasot, po dhe Binak Magjari ka qenë personi që le ka pranu masat të dhunshme